bashkësia islame e Kosovës në kuadër të përpjekjeve të saj për përgatitjen e kuadrit fetar e profesional për nxënësit e medresesë dhe studentët e fakultetit të studimeve islame, ka ngritur edhe konviktet për banim për të lehtësuar studimet për të gjithë nxënësit e studentët nga treva të ndryshme shqiptare. Vetëm në Prishtinë janë dy konvikte, njëri për djem dhe tjetri për vajza, të cilat mund të shfrytëzojnë edhe studentët e universiteteve të ndryshme. Nxënësit e medresesë që janë pjesë e konviktit shprehen të kënaqur me kushtet e ofruara. Ato këtë konvikt e konsiderojnë si shtëpi të dytë. Konvikti i medresës Alauddin për ne është sikur një shtëpi e dytë. Këtu kemi gjetur ngrohjen shpirtërore dhe njësi një ambient familjar nga edukatorët dhe shoqet tona. Ndihemi shumë të privilegjuara që jemi në këtë konvikt. Kushtet janë shumë të mira dhe ne këtu kalojmë një pjesë shumë të bukur të jetës sonë. Këtu kemi mundësin edhe për studim, jarë zakonisht është një mundësi shumë e mirë, ku ne këtu kemi hapsir dhe kohë shumë të madhe për të studuar dhe për të përgatitur në mësimet tona. Me fat që është pjesë e medresesë dhe konviktit ndihet edhe nxënësja e klasës së 10, Fjolla Ibishi. Jam nxënëse e vitit parë të në medrese, do me thonë këtë vit ka marrë, të është vitje me parë. Në medrese jam shumë e fatë që kom ardhë në kishë shkollë edhe është një apesinimeve dhe andra të mija që kom dashë më ardhë në kishë shkollë. Prej gjitha nxënëse që kem marrë të jemi shumë bekume dhe jemi shumë e fatë që jemi në një shkollë si kur kja. Arsye kryesore që më ka bërë me ardhë në medrese është se mësimi që e pëtë të edukata, morale dhe gjithçka që ka medreseja është shumë e veçantë dhe më ka tërhiqë çdo gjë e saj me ardhë. Përgjecja e qendrës studentore Medina Agashi thot se konvikti ka kapacitete për 180 vajza, ndërsa sqaron se kushtet e akomodimit dhe ambientet e konviktit janë të jetë volitshme dhe plotësojnë të gjitha nevojat e banorve të konviktit. Për momentin gjithse i kemi 87 nxënëse të medreses dhe 10 studente të lamive të ndryshme. Disa studente janë nga FSI-a, nga Fakulteti Studimeve Islame, disa të tjera janë nga fakultetet të ndryshme, por vend për banim kanë edhe studente tjera të fakulteteve tjera të cilat dëshirojnë. Përveç tri shujtave që i kanë mëngjes, drekë dhe darkë, kanë edhe studimin, kanë kushte tjera për relaksim, kanë mesxhidin këtu, kanë gjitha kushte dhe më thonë për një banim të rahatshëm. Në objektin e medreses, Alauddin gjendet edhe konvikti për djem. Se si është jeta aty, në Saran, nxënësi drejton Sahitin. Filloj nga ditën mëngjes me zgjimi për namazin sabat, pasaj varet për intervallit kohor, e kemi edhe mëngjesin prej 15 minuta para 7-ve, shkujnë në gjithë konvikturët, e krymë mëngjesin, pasaj evidentojnë në dhomat, pas mëngjesit nga ona edukatore, pas rëtije e tëre, e pregatit një nga për mësim, e kënallë për jullën e mësimit, pasaj edhe e kemi edhe kohën e drekës. Pavarësisht mundësive dhe kushteve të ndryshme që ofron konvikti, nxënësit thonë se koha më e mirë që kalojnë në konvikt është ajo e studimit. Konvikti në shosin një mundësi shumë të mirë për mësim, kryesisht, por normal edhe argëtimi nuk mungon, për shkak të aktiviteteve që i mundson, duke pas sallën e sportit, po edhe në konvikt gjithashtu. Mirë po, si mundësi më të mirë është mësimin, për shkak se shkoja e studimit, e cila është çdo ditë 2 orë, pa prej orës 7 deri në orën 9, apo varësisht edhe prej aktiviteteve dhe kohëve të namazit. Kushtet kryesisht janë të mira, i plotësojnë kërkesat e një studenti apo një nxënësi të shkollës së mesme. Institucionet fetaro-arsimore të Bashkisë Islame të Kosovës si medreset, fakulteti e konviktet janë ngritur dhe mirë mbahen falë mbështetjes financiare të besimtarëve tanë nga vendi dhe diaspora.